Të nderuar pjesëmarrës, motra dhe vëllezër, më lejoni të ju përshëndes në emër të bashkisë lokale Rauviz dhe familjes Ajdini, që jeni pjesë e këtij tubimi për kujtimor kushtuar Nasop Ajdinit. Sot bën 2 vjet pa më të dashurin ton Nasop Ajdini. E kujtoj me madh dhe krenari punën, veprimtarinë tënde si njerëj me tipare të dalluara për humanisti dhe antetarit të devotshëm. Si fëmijë u dallove nga të tjerët, me virtyte të larta njerëzore. Çdo kush që të njohut të mban mend për veprat e mira që i bëre deri në ndarjen tragjike nga familja, shokët dhe miqët që i kishte të shumtë. Sidomos kishte atë shumë shok. Kur vepra jote prej adhëtari dha frutat e shumë pritur të lirisë. Herë të rambi supe, barra e pazgjidhur e çështjes kombëtare. Kushtrimi të luftës qlirimtare që po zhvilloi në Kosovë ju përgjigje i pari. Ishe i pari sepse vetë Perëndia të stolisi në këtë mision njerëzor dhe hynor. Si rezultat i kësaj, zona operative Gjilanit të nderoi me titullin më të lartë për një luftëtar siç ishe veteran i luftës qlirimtare të Kosovës. Me mall dhe krenari të kujtojnë familja Ajdini dhe bashkia e fshatit Rauviz. Falenderoj për pjesëmarrje. Gjithashtu shfrytëzoj rastin t'i falenderoj edhe ata që sot nuk kishin mundësi të jenë pjesë e këtij tubimi për kujtimor. Faleminderit.